Sokol Mjacaj, autori vrasjes së Arben Leshit brenda burgut të Beqinit, kanë ankimuar në gjykatën e posaçme vendimin për futjen e tij në regjimin 41 bis. Pas heqjes së shortit, çështja i është caktuar gjyqtarit Erjon Bani. Sokol Mjaca, i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e dy turistëve çek në Dukagjin, realizoi krimin pak minuta pasi kishte mësuar se do të futej në izolim. Përveç Sokol Mjacajt, edhe një i burgosur tjetër ka ankimuar futjen në 41 bis. Bëhet fjalë për Ilir Kupën, i dënuar me 25 vite burg për grabitje me armë, me atë që njihet si banda e babagjyshëve.